Breshëri dhe shirat e rëmbyeshëm që ranë të martën pas dite kanë shkaktuar dëme materiale në disa pjesë të vendit. Qendra e menaxhimit të krizave njoftoi se janë evidentuar disa raste të përmbytjeve dhe dëmtimeve nga shirat e rëmbyeshëm dhe era në ndërtesa, banesa, toka bujqësore, rrugë dhe makina, si dhe raportime nga persona në automjete të dëmtuara për shkak të rrëshqitjes së dhëut. Në QMK rajonale të Shkupit janë raportuar pemë të thyera në oborrin e kompleksit Kapan An, në qarshin e vjetër të Shkupit, dëmtime të kulmit të një shtëpie dhe një veturë e dëmtuar nga stuhia në fshatin Blac. Ndërkaq që në Shtip, QMK njofton se është intervenuar për heqje në një pemë të rënë në rrugën Engelsova. Nga QMK rajonale Kumanov, raportohet që në komunën e Kumanovës ka pasur dëmtim të rrugës në fshatin Sushev. Rruga është e pakalueshme ku për këtë është njoftuar më një herë komuna e Kumanovës për zgjidhje të më të tutjeshme të problemit. Në komunën e Likovës, QMK ja njofton se në fshatrat Likov, Hotel, Orizare dhe Stupçan, pas rreshjeve të breshërit janë raportuar dëme të disa makineve të dëmtuara, por edhe të mbjellura bujqësore. Në Ohër, QMK njofton se kanë pasur raportime se në afërsi të lokalitetit Kula, në territorin e ndërmarjes publike Jasen, dy automjete të udhëtarëve kanë ngecur në rrugë për shkak të rrëshqitjes së dhëut, ku pas kësaj, dëmtim të menjëhershme kanë bërë edhe punonjësit e kësaj ndërmarje. Nga qendra për menaxhimin e krizave kanë paralajmëruar se sipas meteorologëve, pritet të rritet niveli i lumenjeve. Konkretisht, për shkak të rreshjeve intensive në Kosovë, është rritur niveli i lumit Lepenc, kurse gjatë natës pritet të ketë rritje edhe në rrjedhën e lumit në Maqedoninë e Veriut.